të korupcionit. Jemi në këtë protest me një zhvillim të ri. Lideri i Partisë Demokratike më në fund nga struktura kriminale mercenare SPAK na qenë Kamari Pandeo. Ndërkohë ky ajdut që dhe në këtë moment vazhdon të paguaj 80.000 euro shion lirin, shion parat që vjetë çdo ditë nga xhepa tuaja, shion të paktën 50 milion euro që gabiti nga taksa e përkohshme e infrastrukturës arsimore për shkollat që nuk i ndërtoi kur. Ndërkohë lideri i Partisë Demokratike, pa prova, pa dëshmi, pa dokumente, dhe me një akuzë të stisur nga ato lan balla që ndron në izolim. Në këto kushte, çfarë duhet të bëjë opozita? Sot jo vetëm opozita, po çdo qytetar i lirë është i kërcënuar përballë këtij regjimi mafios. Përballë kësaj narkodrejtësie që sot ndalon, kërcënon dhe shantazhon drejtuesit e opozitës dhe ndërkohë le të lirë këta kriminal të cilët çdo ditë që kalon shtojnë pasurinë e tyre dhe nuk ka më logjik tjetër se sa fakti që Altin Dumani në kryet e SPAK-ut nuk po bën gjë tjetër vetë se është i partner në krim që ndan parat me Rion Velin, që ndan parat me Edi Ramën, sepse as nuk ka guximin të përmend emrin këtyre kriminalëve. Në këto kushte na lind e drejta dhe legitimiteti me qytetarëve të lirë të Tiranës, por dhe të mbarë Shqipërisë, që të marim në dorë fatet tona, të përshkallëzojmë aksionin dhe të përplasemi me çdo çmim me këtë regjim të kalbur që sot mbahet në këmbë vetëm nga një drejtësi e kapur. Aksioni duhet përshkallëzuar në çdo zyrë ku sot shihen të korruptuarit. Në këtë godinë, në kryeministri dhe në çdo strofull tjetër krimi. Të haroj kjo polici e inkriminuar që do të fusë sot, tentoj të paktën të fusë në konflikt qytetarët e Tiranës me një tjetër. Edhe pse ne kemi leje për këtë protest, edhe pse këtu qytetarët vinë pajësisht, policia sot tentoj të provokoj për të disa të nërë protestën para se qytetarët dhe detuesit e opozitës të vinë këtu. Kjo është një polici e mbaruar i dashur, sepse kjo polici sot me vënd të arestoj e Rion Velin, vjen sot me skafandra këtu para nesh, për të trimonuar para popullit, që po të doj e fshin këtë godin nga faqa e dheut për 5 minuta dhe nuk pyet më për këtë regjim të kalbur deri në rej. Nda ju pëthirit gjithve, të bashkojmë forcat, të përshkallëzojmë aksionin, të protestojmë edhe para shtëpisë të këtij ajduti dhe për ta nxjerrë prej fytyrë prej aty. Sepse ne nuk mund të falim sot që mijëra familje sot nuk nxjerrin dot fëmijët për t'i çuar në shkollë. Jo se nuk kanë shkolla. Më keq se kaq, sepse nuk kanë mundësi për të mbështetur të ardhmen e fëmijëve të tyre. Në emër të këtyre familjeve që sot vuajnë për bukurinë e gojës, po që bashkia e Tiranës i ka braktisur dhe që u jep një ndihmë ekonomike më pak se kafshëve të kopshit zoologjik, nuk ka tolerim. Përkundrazi, duhet përshkallëzim çdo ditë më shumë të dalin këtu, sepse ne nuk jemi këtu për interesat tona. Ne jemi këtu për të mbrojtur të drejtat e qytetarëve të Tiranës, të drejtat e banorëve të Astirit, të drejtat e banorëve të Isis 9 dhe të gjithë njësive të Tiranës që sot janë të përmbytura nga plerat, ndërkohë që ky institucion paguan 32 milion euro për pastrimin e Tiranës. Jemi këtu për të protestuar për gjithë ato familje që nuk kanë mundësi sot të paguajnë tarifat e rritura në Qerdhe dhe në Kopshe. Ndërkohë kryetari i bashkisë e çon fëmijën e vet në kopsh privat duke paguar 6300 euro. Po ku i gjen ky këto para? Nëna e vetja la këto. Fishtë janë këto. Këto janë paratë cilat ati ne do të sekuestrojmë deri në qindarkën e fundit. Dhe të arrojë që ne do të të rishim nga kjo betejë. Betejë më të ashpër do bëjmë në këshillin bashkiak.
brenda këtij institucioni, jashtë këtij institucioni dhe në shtëpitë e këtyre ajdutëve, sepse këta meriton të ju sekuestrojnë edhe rrobat e trupit për ato krime që kanë bërë. Gjaku ne ardhi gjoklet dhe nuk e falim, por para se ky kriminal të vras të ardhmen e qindra dhe mira të rime të tjerë të Tiranës, është koha t'i tregojnë vendin këti dhe dumdumanit që fshihet mbas ti dhe që bekbizon si fosh një rak dhe që fshihet pas një godine me 10 policë dhe guxon të thërras liderin e Partisë Demokratike. I bëjë dhe një herë thirrje kësaj drejtësie të kalbur, që sot po tradhëson interesat e kombit, që sot po kryen një tradhësi kombëtare. Thirrni mendjes se do keni një fund më të shëmtuar se etri tuaj 3 dekada më parë. Ne do fitojmë, Tirana do fitojë, ju do fitoni. Faleminderit. Përshëndetje të ndërruar demokratë. Respekti i parë shkon për ju.